A ka aromë të keqe këtu? Aromë keqe go, unë për vedi s'kam shafam, se djalin e kam qito të puno, për copën e buks, më ka 4 fëmijë, e kam shpejnë bashkë afër fabrikës. Era, në Kalamaj ku të na dalin jashtë, nona ere keqe. E ka 4 fëmijë si zëjtë e pullë, të në njofin. Të është të nësë kreshe me i po. A i ka për të punu, në kena për tjetohu. Unë jo sa, unë djallin shto kam të punu. Se s'ka ka shkon mu me të nuj, ka për të punë. Kur një gjohet ma shumë era? Në gjohet sa jetë 20 fabrika. Kur të nezin. Eshte padurushme? Zotën e padurushme, është dishe me thanë të djonë. Pra, a gjinëf me thanë, tharë, djallin e kam të punu, nuk munëm. Po të punu për copën e buks me mëj Kalamaj. E në shpejnë të shtej kështu, dikush i ka thënë djallit, pse ke bu shpejnë ke fabrika? Po të shpeja mi ven ko për të bu. E kam ble me cirka gjaku. E keni bo shpinë para fabrikës apo fabrika? Ja, kam bo ta 6-7 vjetë. Na, shpeja nuk dinet me rogla. Normal. Do ta nisë me një fjallë. Na lenit marrin frym. Jena vetë me lagje në noshtë adhe në planet. Tash i 25 vjetë të paktën, se ne ajrin e kena marrë me pluhën të fabrikstullave, me djegjet e motorinave 15 vjetë të të në qytetit i tu, dhe ka 12 vjetë, se është e zorë placat te ishë ushqimorja. Sa problem është për ju? Tashti, është eq problem, sa që sa herë morën frym, na kena marrë ajrin me pluhën, e kena marrë ajrin me tym, e kena marrë ajrin me qelpsinin e impjantit të ri që kanë botash. Keni patër kontakte me supermarketet dhe çfarë u kontakte? Kanë bë kontakte për faqësuesit dhe absolutisht janë vetëm heshtin. Dhe njëjtë e gjë vërtet. Nuk i përfillën. Absolutisht. Një foli dikush ministri për këto ujrat, imagjinoje, Nuk e pragu fare. lutem, nesit ka marrë fadromen, e ka mbyll ke projmall, ke derdhjet, ka mbyll tubat, imagjinoje, projmall, derdhjet, me drinin janë 100 metra, drini me detin janë 3 kilometra. Imagjinoje sa tonelata qelpsin, edhe sigur të ishin to zhurma, se këtu ka dhe zhurm, edhe era qelpsinës. Po pjesa tjetër. Protesta e nevojshme. I kena bojnë institucioneve peticion, as i përgjigje dhe repsat se kena marrë. Kena zbatu ligjin mbi koronavirusin, sigur ka thënë qeveria, nuk kena dalë, kena ardhë dherin 100 ditë. Zotnia nuk ka pas koronavirus, aje ka difishu biznesin e ti, na ka difishu erën e shelbën shpijat tona. I baj thirrje në përmet medjave, kryeministrit, cilit i kena bo peticion në përmet e Albanias, as i përgjithë se kena marrë, gjitha ministrive përkatëse. Ministri Quqi, i cili ka ardhe e ka inauguru, dhe ka thënë, me për gjitha baktit e ngordha në gjitha, aje ka menur në i herë se avulli, që del kanë për të hongër njërzit. Unë e di se qeveria është me mërit popullin, jo biznesin. Kena erdhë me prefekturën, komision, ka ardhë Albanzuzi i kanë zerë gjithë për jashti, nuk pysh kërkonin doma. Unë kam qanë pjesë e komisionit. E kam të regjistrume, kushtë doje balafoqa në para medium, pa i ku doje. Sot, prap do të bojmë paqësore. Në përmet jush medjave, ju lutëm medjave dhe i herë, na bojnë publike këtë haltë malë si kina. Na s'kemi probleme toke, s'kena probleme asë lloj problemi. Ky zotnia ka ardhe ka hinë shpijat tona, na kena për të marrë frym. Na duan në jetu si njerëz. Unë kam me distancë mbi 500 metra në vjerore shpinë për biznesi këti, dhe e ritheksoj si kur herën tjetër. Biznesi, leja që ka marrë, është në kundërshtim me teknologjinë që ka. Leja është e falsifikume, e verifikoje me gjithë strukturat që ka. Nuk përputhet leja që i ka dhënë qeveria bashkë me strukturët e lirës me teknologjinë që ki ka sjellë këtu. Nuk përputhet. Dhe për ta, unë jam gjenje me moj përgjësi, para jush, para ligjit, para gjithve. Nuk përputhet. Kjo teknologji nuk futet në zonat banume, ashtë në zona ku ka kafsh. Jo më në zonat e banume. Sepse ka avulli ashtë smunje, nuk ashtë gjohë disinfektume.
E di gjithë përfaqësuesit e shtetit publik të gjitha. Qeveria tani zhvën nëpërmjet mediave. Në qoftë se këti ka marrë pushtet pa prekshëm, se ka inauguruar ministri dhe na nxjerr ministrin si shishe birre përpara sa herë vim na thot e ka inauguruar ministri dhe supis ju, atëherë qeveria na thot ku do të shkojmë? Si do të merrna me ta? Protesta s'ka tjetër. Të gjithë banorëve që janë të prekun. Kia më i fortë që populli s'ka gale se me të popullin djalë. Se nuk ka hera parë që dalim demonstratë s'pa dzekërit për asnjë. Kena frikë me harë pemë tona në mbaqe si kam një aty. Se janë të marë helmin e jalon virusit të tash. Shito janë ato se shesin virusin në sëtni. Mëne, me del me kamër, full veti herë në kamër, që të ne i populli së shkaj të full. Se ju e njif një këtë merë, se kush ashtë. Alban Zusi mu talë me tënë popullin e rrethit leshës. Shko në merë planca, e lopë coftat, e kualë coftat, e gëmër cofta që, vjene i zinë tu në lana kimike, o burra hava. E blej, thot, gjithë këtë lashe, gjithë këtë zonë, kuj merë pare dhe, si i blej në tënë këtë zonë. Ti na plëguri shtetit poshtë, kja është shteti vetë. S'kina shka me folë ma nej. Gjenja, hishnja ndoshi me hek virusin popullit. Shtëpitë tuaja vendosur para fabrikës apo pas fabrikës? Jam edhe para në Vërhojës, të para se shteti në Vërhojës. Këtu në ullu, shefitika më kënë me njërës të Alban Zuzi, po kjo nuk ka punë se ka bashkë këtë me hek për shpijë. Po të në shkatrojnë familjarisht. Janë njësë me këtë loj pikësirnimi. Prandaj ne i bajmë thirrje institucione shtetërore, po zbatojmë edhe urdhën e ministrit, kanë vetë ministri. Lajmëroni policinë, urdhë policia, rrinë bansejër, policia të ndashkëshojnë neve, mas 10 minuta. As zot një, se ka dhejtë policia ta meu, a i po ndot tonë veni, na thjesht urdhën e ministrit, po e banë ditën policisë. A u ka dhënë një përgjigje? As e lloj përgjigje të shoqëron në polici dhe policia me telefonin. Unë do të nësoj gjysh i bie telefonit tash policisë, unë nuk i drejtor policisë. As të risë më hap. Nuk ka telefoni fikë sinjali. Po as i hor tash nuk mund shash këtë. Ai kërkon marr masa shtetit. Tikum në më hapin rrugën edhe tikum në pak. Çdo nga 2000 familje për 2 punëtorë që punojnë në krematorium. Po si do shtetit ta marr masa vetë. Na do presim. Ku një gjohet më shumë aromave dhe i ku shkon? Gjithkun aroma s'ka nevojë, alfa dhe omega është ajo makineri ka letra, ashtu si ka letra një makinë ime, se më ka policia më për letra. Ashtu makineri ka letra. Ajo letra ka shënuar 80 km larg zonave të banuara dhe 12 km larg vijave të ujit. Ai hjell mbetet komplet ndrin në plazh dhe kryetari i bashkisë dhe prefekti presin për me marr turista për Shëngjin. Po duke një kosovar pretendon kur lahet një derë në ujë, nuk vjen me ty. Jo më kur hjellen mbetet gjithë Ballkanit ndrinin tonë dhe përfundojnë në det. Por në urdhë ministrit na thamë se të bëjnë ai punë, pastaj të bëhet deputet për Lezhën, na mbështes, nuk di çfarë them më tepër. A shkon deri në qytet e ja? Deri ke stadiumi i Lezhës. Deri ke stadiumi i Lezhës, komplet shkove di gjithë klubet, gjithë bizneset për rreth, deri ke stadiumi i Lezhës shkon era. Një arom shumë ndotë. Krematorium është diçka nuk ka ndodhur në Ballkan. Gjeni ju hyni në Facebook, hyni në Google, shumë shikoni. Ka nga kjo fabrikë në Ballkan? S'ka. E mori Alban Zuzi e pruni kjo. Se pretendon që është import i ka gjitha pushtetet. Po do t'i marrë dhe se t'i marrë. Ka aromë të keqe tu? Keshe? Po pse kena ardhur në këto? Na kena shpirë sipër. Pse erdhëm në këto? Aroma domethënë si nuk prehet, s'ka të fjalë me ne. Tu hap derën me himrend, hiptim mrena ke shtëpia, i në era rreth natën era mrena. Kur lirohet më shumë? Kur hapet tubacionet që njihet më shumë era? Më shumë se kur hapet të kur tan natën në tan ditën. O kërkojnë fëmijët që me mu largu? Normal, fëmijët, kur kërkojmë na, 50 vjeçë, si s'kërkojnë fëmijët. Ty vene men që se vjen si në qufta se ka mit një vizion e shilt, na këvejmë vizion, kur ka lujë me coft, na këvejmë vizion se na më nazon fremen, ju të nazon natit fremen. Në të di, në rëndet e gjithës në ndërës, me bon të harru i pëngjere shil, në me zi për në përshpejtë. Së për shilë të të. Su ka thonë kush në i shpjegim as arsyeja? Ka në shpjegim as në të gjënë, asa të bon gjënë, vishtë kemi jarë sa dhe aje e ka vëzën e forë se me qësë lukë të më nejë.
E civilizuar, po I ka kashi dalon, me bazë legjësi. Lutem një herë për vetë sigurisë, mos na Dorim burra, dorim, sa të mund. nuk shkojmë në më